37 vite burg ka kërkuar Prokuroria e Korçës për 5 persona, pjesë e një grupi të organizuar kriminal, të cilët akuzohen për kultivim të bimëve narkotike. Ata janë arrestuar korikun e vitit kaluar, 4 kilometra larg fshatit Gostivish të Kolonjës, në vendin e quajtur Mblado, ku kultivonin bimë narkotike të llojit cannabis sativa në ambientet e një stalle të marrë me qira. Operacioni policor bëri të mundur sekuestrimin e rreth 11.500 rrënjve cannabis, ndërsa në bazë të hetimeve të kryera nga Prokuroria e Korçës, rezultoi se drejtuesi dhe organizatori kryesor ishte Altin Dauti, i cili ende nuk është arrestuar, por nëpërmjet mbrojtjes ai ka kërkuar gjykim të shkurtuar dhe çështja e tij është veçuar. Bashkëpunëtorët e Altin Dautit, sipas prokurorisë, kishin për detyrë të administronin të gjithë proceset e kultivimit dhe pastrimit të lëndës narkotike, si dhe të gjenin punëtorët që do të punonin në parcela. Pas konstatimit në vend të parcelave, si dhe pas hetimeve të realizuara nga Prokuroria e Korçës deri në atë moment, u arrestuan në flagrancë disa prej personave që kultivonin këto rrënjë. Të gjithë personat ardhur nga zona të tjera të Shqipërisë, qëllimshëm për ushtrimin e këtij aktiviteti kriminal. Personat arrestuar në datë 16 korrik 2016 ishin Edmond Gjata, Aslan Zyba, Adrian Dauti, Adriatik Begaj, ndërsa Hasan Hyka është arrestuar më vonë. Në përfundim të gjykimit për këta persona, Prokuroria e Korçës kërkoi dënimin për veprën penale, kultivimi i bimëve narkotike kryer në bashkëpunim. Sipas pretensës së prokurorisë, kërkohet që Edmond Gjata të dënohet me 8 vjet burgim, Aslan Zyba të dënohet me 8 vjet burgim, Ardian Dauti të dënohet me 7 vjet burgim, Adriatik Begaj të dënohet me 6 vjet burgim dhe Hasan Hyka të dënohet me 8 vjet burgim. Procesi ndaj këtyre personave është zhvilluar me gjykim të shkurtuar dhe ata përfitojnë uljen me 1/3 e dënimit nëse shpallen fajtor.